një person ka humbur jetën në një aksident trafiku që ka ndodhur dje në Shqipëri, më saktësisht në rrugën Fushë-Kruivor. Viktima është një shtetas i Kosovës nga komuna e Lipjanit. Kryetari i komunës së Lipjanit Imri Ameti ka ngushëlluar familjen e viktimës gërë. Lajmi trisht për vdekjen e parakoshme të gëzimit, dhembje për të gjithë qytetarët e komunës tonë më gjerë. E nderuara familje Rizani, në këtë ditë të jetë të vështirë, pranoni ngushëllimet më të sinqerta për humbjen e më të dashurit tuaj. Jo vetëm familja, por të gjithë qytetarët e komunës së Lipjanit, bashkë ndjejmë dhimbjen me familjarët, shokët, miqt dhe gjithë ata të cilët e njohin gëzimin, thuhet në telegramin e ngushëllimit. Ndryshe, policia në Shqipëri konfirmoi se aksidenti ka ndodhur rreth orës 7:20. Më datë 15.01.2024, rreth orës 7:20 tek kthesa e Rinasit në drejtim të Fushë-Krujes, janë përplasur automjeti tip Benz me drejtues shtetasin AB53 vjeç, automjeti kamion Volvo me drejtues shtetasin AR45 vjeç dhe automjeti tip Skoda me drejtues shtetasin GR32 vjeç.